Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, ju ftesë ndjekimin për ditën e nesërme në vendin tonë dhe kontinentin evropian. Sipas meteorologëve, me brendësira të shpeshta, si dhe rreshje shiu, do të mbizotërojnë pjesërisht Europën jugperëndimore si dhe Europën e juglindore. Gjithashtu në prezencën e shirave do të jenë brigjet e detit të zi. Ndërkohë vrenësira të shpeshta, si dhe rreshje dëbore, do të mbizotërojnë në vendet nordike. Pjesa tjetër e kontinentit europian do të karakterizohet nga alternime kthjellimesh si dhe vrenësirësh. Tani po njohim situatën meteorologjike në vendin tonë për ditën e nesërme. Sipas meteorologëve, Shqipëria do të karakterizohet nga kthjellime si dhe kalime vrenësirësh, më të shumta do të jenë dominante në zonat përgjatë kufirit indor. Pjesa e dytë e ditës do të jetë sërish me kthjellime si dhe vrenësira të shpeshta më të shumta në zonat verilindore duke sjellë rreshje të pakta dëbore. Temperaturat e ajrit do të rriten në mëngjes, po ashtu edhe në mesditë, duke regjistruar vlerë minimale minus 1 gradë Celsius, ndërsa maksimumi në mesditë 17 gradë Celsius. Era do frymë mesatare me një shpejtësi 30 km në orë, në drejtimin kryesisht të veriperëndimor dhe këtë të bëjë që në brigjet e Adriatikut edhe Jonit të krijohet dallgëzimi një ball.